Cili duhet jetë qëndrimi muslimanit ndaj mos pajtimeve që kanë patur shokët e profetit mes tyre. Nga fundi i periudës së sahabëve lindën disa mos marrveshje, disa fitne, disa trazira. Në fakt kanë zhvilluar dhe disa luftra nga fundi i periudës së tyre. Edhe pse shokët e profetit nuk dëshiruan që të ndodhin kurrë ato luftë, por ato ranë dhe u dertë dhe gjak. Po cili duhet jetë qëndrimi muslimanit ndaj shokëve të profetit? Ne themi për çfarë ka kaluar. Themi tilke ummetun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Në lidhje me këtë pjesë, ai është një popull që ka jetuar në të shkuarën. Edhe ka shkuar. Ata kanë veprat e tyre dhe ne kemi veprat tona. Pra ata kanë veprat e tyre dhe ju keni veprat tuaja. Dhe ju nuk do të pyeteni për veprat e tyre. Ne nuk pyetemi për veprat e tyre. Ka thënë dikush nga dietarët e sunetit, ajo është një fitnë, një trazir. Tahhar Allahu minha suyufana, fala falnutahhir minha alsinatana. Ajo është një fitnë në cilën ne s'kemi marr pjesë. Prandaj, ti ruajmë gojat dhe të mos flasim mbi ta. Mbi ta. Ne kemi librin e Allahut, të cilin Allahu i lavdron shokët e profetit. Kemi hadithet e profetit në cilat profeti i lavdron shokët e profetit. Ne kemi meritat, vlerat dhe kontributin e madh të shokëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që nuk duhet të ndalet besimtari ke disa mosmarrveshje që kanë lindur dhe kështu të bëj punën e vet shejtani që të rrezojë të gjithë ato veprat mira që kanë bërë shokët e profetit. Nuk lejohet kjo gjë. Padrejti e madhe, është pifje ndaj shokëve të profetit. Prandaj, qëndrimi jonë ndaj mosmarrveshjeve, po e përmbledh në disa pika qëndrimin ndaj mosmarrveshjeve që patën sahab nga fundi i periudhës tyre, nga fundi i brezit tyre. E para, shumë gjëra që janë transmetuar, pra në qoftë se besimtari ndesh diçka në lidhje me shokët e profetit, në lidhje me mosmarrveshjet apo trazia që plasën në fundin e periudhës tyre. E para themi, shumë transmetime dhe shumë gjëra që përmenden librat e historisë në lidhje me këtë pjesë janë gënjeshtra, janë shpifje, nuk janë të vërteta. Po të shohë se nedin besimtarit do të rezultojë se në senet ka njerëz shpifës, njerëz trillues apo njerëz shumë dobët ose njerëz të dobët. E dyta, nëse hasim një rivajet të saktë mbi një mosmarrveshje. Themi se shokët e profetit kanë bërë ijtihad. Dikush ja ka qelluar dhe dikush prej tyre dhe mund të ketë gabuar. Se shokët e profetit nuk janë pagabushëm. Nuk janë profet. Ne nuk besojmë që ata s'kan bërë asnjë gabim. Edhe mund të kenë gabuar. Se nuk kanë qenë me lajk as profet. Ijmai i tyre nuk është gabim. Është hak në Allahu. Ijmai, qëndrimi unanim. Ndërsa qëndrimet e tyre individuale edhe mund t'ja kenë qëlluar dhe mund t'kenë gabuar. Por, siç na ka mësuar profeti në hadith, kur dietari mushtehit merr një vendim, jep një gjykim dhe ja qëllon, i ka dy shpërblime. Dhe në qovë se nuk ja qëllon, në qovë se gabon, ka një shpërblim. Kështë shokët e profetit edhe për ato çështje në cilat patën mos marrveshje, janë mes dy shpërblimesh, ose një shpërblimi. Në qoftë se ka qelluar ka dy shpërblime, në qoftë se ka gabuar ka një shpërblim. Nuk lejohet që të përmendim, dhe kjo pika e tretë, nuk lejohet që të përmendim trazirat që lindën mes sahabeve, edhe t'i publikojmë tek njerëzit, sepse ne duhet përmendim meritat dhe vlerat e shokëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Që tek masa e njerëzve nuk lejohet që të përmendim konfliktet apo ato çështje në cilat patën mosmarrveshje e shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Përkundrazi, ne heshtim, i kalojmë ato në heshtje dhe përmendim meritat, vlerat dhe përmendim për shokët e profetit fjalë për cilat ata janë të denjë. Ne e lavdrojmë atë brez, sepse i ka lavdruar Allahu në Kur'an dhe i ka lavdruar profeti sallallahu alaihi wasallam. Atë pjesën e trazirave e konsiderojmë përfshim këto gjërat e paqarta, të cilat nuk duhet hyjnë në to çdo njeri, edhe nuk duhet flas për to çdo njeri, dhe as nuk bën që të përmenden ato masës, sepse nuk do të arrijnë të kuptojnë mjaft gjëra të asaj kategorie. Mirpo,
نشوف سندش من بر ليبرا ديشكا nga konflikti apo diçka nga mosmarrveshjet domthon do të kemi parasysh këto që i përmenda pak më përpara. Elus Allahu subhanahu wa taala që na bashkoj me shokët e profetit në xhenetet e larta. Elus Allahu që ti bëj të dobishme këto që u shpjegova. Allahu shpëlef më të mira. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.